Një çift të moshuar i shkanë rënë prej e grabitjes me armë në banesën e tyre mëngjesin e kësaj të martë, në fshatin Shtoi i Ri i Shkodrës. I zoti i shtëpis, Gjergj Marinaj, ka rrëfyer momentet e tmerrit kur tre grabitësit hynë brenda, teksa 70 vjeçarje bashkëshortja e tij ndodheshin në gjumë. E dilshim ko hip janë i sipër, me boksa, ko me lgojnë, synë, thirtë, po i shqitin robër që i kanë hapë në diloma. Ku ju kanë godit? Në gjoks, në barkë, edhe në krye. Këtu kam gjakë, për i thojve. Dytë moshuarit jetojnë prej kohësh të vetëm në fshatin Shtojri, dhe me sa duket grabicit e kanë shfrytzuar këtë fakt. Gjergj Marinaj tregon se kjo nuk është hera e parë që në këtë zonë ndodhin grabitje. Kanë marrë 850 euro, grabitje dhire e pulash, bicikletash, jo natën si muan ni, po vetë ditën. Grabicit kanë mundur të largohen me shpejtësi duke e përfituar edhe nga errësira, ndërkohë policia ende nuk ka asnjë të dhënë për autorët e ngjarjes.